52 aksidente janë regjistruar në rrugët e Lezhës gjatë 6 muajve të fundit, duke i marrë jetën 6 personave dhe duke lënë të plagosur shumë të tjerë. Kryqëzimet e Shënkollit, Rilës, Ishull Lezhës, Dajqit, Balldrenit, Blinishtit dhe Kalmetit mbeten me rrezikshmëri të lartë, pasi nuk kanë mbikalime, gjë e cila ka përgjakur këto segmente shumë herë. Për policinë e Lezhës, siguria rrugore kërkon plotësimin e standardeve me investime dhe krijimin e mbikalimeve, nënkalimeve apo dhe ndriçimin e rrugëve. Shefi i qarkullimit rrugor në Lezhë, Altin Mena, tregon se numri i aksidenteve ka pësuar rënje, ndërsa rreziku mbetet akoma evident. Faktorët janë disa faktorë. Pra është infrastruktura rrugore që në këta kryqëzime nuk ka mbikalime apo nënkalime, qoftë për mjetet, qoftë për këmbësorët. Është mungesa e respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor apo sinjalistikës rrugore nga drejtuesit e mjetit. Pra që futen në kryqëzime pa respektuar sinjalistikën rrugore, horizontale dhe vertikale. Po ashtu edhe pa kujdesia këmbësorëve në shumicën e rasteve që futen në rrugën interurbane kryesore apo autostradë duke kaluar garderelat nga një sens në një sensin tjetër pa kaluar te mbikalimet apo nënkalimet që janë në atë segment rrugor, në ataks rrugor, kombëtar. Sa është numri i aksidenteve? Atëherë, numri i aksidenteve i krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit që shkoi është nga qershori deri në këtë moment që flasim, është 50 aksidente më pak se e njëjta periudhë e vitit që shkoi. Gjithashtu nga këto aksidente ne kemi ulur numrin e të vrarëve në 8 apo kemi shpëtuar 80 njerëzish më shumë. Janë 17 plagosur rënd më pak se e njëjta periudhë dhe 69 shtetas të plagosur lehtë më pak në aksidente automobilistike se e njëjta periudhë e vitit që shkoi. Nëse ndërhyrja autoritetit rrugor apo organe kompetente për të bërë këto mbikalime që thamë dhe nënkalime në këto kryqëzime do të ketë më shumë jetë njerëz të shpëtuara, por edhe nëse respektohet sinjalistika rrugore nga drejtuesit e mjeteve, përsëri do kemi më shumë jetë njerëz të shpëtuar dhe këmbësorët respektojnë sinjalistikën rrugore, pas kryesisht për aksin Milot Kuman, ku kalojnë nga një sensin tjetër pa duke kaluar garderela në këmbë. Është burim rreziku i shtuar. Policia Lezhës gjatë 6 muajve të fundit ka penalizuar rreth 24.000 drejtues automjetesh, të cilët nuk kanë respektuar rregullat e qarkullimit rrugor, ndërsa policia apelon në mënyrë të veçantë këmbësorët që të jenë shumë të kujdesshëm.